Një format televiziv i papar deri tani në eterin e Maqedonisë. Një reality show i supermarrësve, biznesmenve, ku prezentojnë idetë e tyre të biznesit për të siguruar financimin e investimeve. Të gjitha këto të ndjekur nga një panel profesionistësh kapitaliste me plot kuptimin e fjalës. Ku fillon ngjarja? Si zhvillohet ngjarja? Si arrihet suksesi? Sa duhet sakrifikuar? Cilin do sfidosh? Të gjitha këto elemente do të shihni në show-un fantastik Dragon Den, Strofulla Dragoi. Ky format është pronësi e Sony Pictures Television, tani licencuar nga Televizioni Shenja. Çdo të mërkur, ora 19:35, Dragon Den, Strofulla e Dragoi. Na ndiqni.